Çfarë mendon Partia Demokratike në lidhje me menaxhimin e situatës së pandemisë së shkaktuar nga Covid-19? Do të kemi në këtë momente në një komunikim të drejtë për drejtë në Skype ish-ministrin e shëndetësisë nga radhët e kësaj force politike, zotin Tritan Shehi. Zoti Shehi, përshëndetje. Shehu, ndjes. Mirëdita. Faleminderit për këtë komunikim të drejtë për drejtë. Më në fund, Ministria e Shëndetësisë, po gjithashtu edhe mazhoranca janë duke marrë në konsiderat kërkesën tuaj për të bërë sa më shumë teste, ka shkuar në më shumë se 1000 ca numri i tamponeve që po kryen në ditë. Për ju, ky është një zhvillim pozitiv ose e përshëndesni me që e keni kërkuar kaq shumë? Së pari njerë, unë duhet them se Ministria e Shëndetësisë duhet të sqarsojë qartësisht ku bëhen të teste. Sepse kapacitetet e Institutit Shëndetit Publik dhe të QS-s bashkë, dyja së bashku, nuk janë më shumë se 800. 800. Po. Pra, janë testet e tjera? Testet që Të bëj vetëm një saktësim, zoti Shehu, janë në disa klinika private që ne kemi dhënë edhe në për lajme që janë të certifikuara për testet. Kështu që do vion. Klinikat private janë me pagesë kushtojnë 100 euro testimi. Pra, janë jashtë metodikës testimit, bëhen kryesisht për dëshirën e qytetarit apo për arsye administrative, për të shkuar jashtë, për dokumentacione, për lëvizje qytetarësh, dhe nuk hyn në metodikën e testimit. Nëse Italia sot bën 170.000 testime në ditë, janë të gjitha në metodikën e testimit dhe llogaritën testimet që bëhen gratis nga shteti. Nëse Gjermania bën 400.000 testime në ditë, janë testimet që bëhen gratis nga shteti në një metodikë. Ato të cilat zhbëhen nga qytetari me dëshirën e tij, për arsye administrative të çka tjetër, me pagesë, nuk hyn në metodikën dhe nuk mund të jenë të dhëna statistikore për të dhënë shifra për metodikën. Ato merren në konsiderat, po ndahen nga metodika e testimit dhe nga të dhëna statistikore të cilat japin konkluzionet e metodikës. Te statistika dhe metodikat janë shumë të rëndësishme. Pra këtu kemi realisht një falsifikim, një spekulim me shifrat, sepse realisht përzihen dy shifra që nuk mund përzihen, janë të papërzijshme midis tyre dhe shkatërrojnë gjithçka të dhëna në këtë rast. E para kjo punë. Po. E dyta, janë 290 sa ishin të prekur. 297. Po, i bie afërsisht nëse do të llogarisim testimin, i bie afërsisht rreth 25% pozitivitet testimi. 25% pozitivitet testimi tregon që situata është dramatike. Është katastrofale dhe kërkon testime shumë herë më tepër se kaq. Testimi i pranueshëm është maksimumi 5-7% të shkojë. Ja unë po ta vë 10%, jo më shumë. Mund shkojë testimi i pranueshëm, pozitiviteti i testimit pranueshëm në një metodikë e cila jep rezultate. Pra me gjendjen që jemi sot neve, me pozitivitetin e lartë të testime edhe me to shifra që janë, unë them se Shqipëria do të bëjë minimalisht në ditë. E qartë. Minimalisht 2500 testime në ditë. Dhe pastaj sipas pozitivitetit mund shkojë edhe 5000, mund shkojë edhe 10000 në ditë. Pra këto janë testimet. Testimet janë që qytetari të ndalojë, t'i bëj gratis në buzë rrugës, ta ndalojnë në makinë ku është ja marrin testimin, gratis t'ia bëjnë, duke qenë të gjitha në metodikë, të shkojnë të ndjekin kontaktet e atij që është kontaminuar, dhe të gjitha përfshihen në një tabelë të madhe metodike e cila jep rezultatin. Pra ne nuk kemi kërkund. Ne jemi shqiptar, asaj që kërkon OBSH-ja, test, identifiko, izolo, mjeko. Pra këtu, unë e shpjegova që këtu kemi të bëjmë vetëm me një spekulim të Ministrisë së Shëndetësisë dhe të Qeverisë, sepse testimet janë e vendeve të Afrikës qendrore. Ju si mjek, e përkrani vendimin për vendosjen e maskës me detyrim në çdo ambient mundshëm dhe po ashtu si mendoni për gjobitin e qytetarëve të cilët nuk e respektojnë këtë vendim? Së pari herë, unë e kam thënë prej kohësh rëndësinë e maskës. Nuk e them unë, po e thonë të gjithë. Së dyti, kam thënë qartësisht që maskët duhet vendosur në ambientet e mbyllura dhe në ambientet e jashtme ku ka densitet të lartë popullsie. Dhe kjo nuk ka sens. Në ambientet e jashtme ku ka densitet popullsie dhe ku distancat nuk mund të janë më pak se 1,5 metra midis njerëzve. Dhe kjo përbën sens. Padyshim që nuk përbën sens të mbash maskën në një pyll, as në buzë të detit, as në majtë të malit të dajtit. Është e qartë kjo punë. Por megjithatë unë nuk hyj në këtë diskutim. Maska është një element i rëndësishëm, mbrojtës, por jo gjithçka. Maska është një pjesë e strategjisë dhe armëve që kemi për të mbrojtur nga Covid-i.
Strategji dhe armë që fillojnë me testimet, si që thash që të neve jemi në nivellet e Sudanit dhe të Afganistanit, me testimet, vazhdojnë me aktivizimin dhe bënin eficiencë të mjekut familjes, të shani që të lëvizit, pasi të jetë mbrojtur, pasi të jetë instruktuar, vazhdojnë me mjekimin e të smurve me protokollet e qarta, gratis, ambulatorisht, ata që mjekohen ambulatorisht, vazhdojnë me qendra moderne në reanimacionit dhe spitalet të nivelit europian për të mjekuar dhe për të vëulur atë mortalitet kaq të lartë që kemi në shërbimet tona të reanimacionit dhe që nuk po shohim numrin akoma, po vetëm po lypim ndihma gjithandej po nuk po financojmë asgjë për të përmirësuar të shërbimet. Dhe padyshim një nga mjetet e rëndësishme për mos përhapjen është dhe maska. Edhe unë i bëj thirrje qytetarëve të respektojnë maskat, vendosjen e maskave, të respektojnë distancën fizike midis tyre. Ashtu si i them shtetit, për sa këto llojet e maskave. Maska nuk është kamie palosur siç u tall kryeministri. Maska janë profesionale, maska janë me tip, si kudo dhe maskat përcaktohen, për këto grup mosha duhet ky tip maska, për këto grup mosha ky tip maska. Dhe shteti është i detyruar të sigurojë. Një sekond, për një pjesë të madhe të popullsisë gratis maskat nga 1 në ditë për çdo person, siç është këto, për pjesën tjetër me çmime të subvencionuara. Pra shteti përpara se të kërkojë, të bëjë gjobat dhe të kërcënojë njerëzit, duhet të shpjegoj njerëzve, duhet të furnizoj njerëzit dhe të krijojmë mundësitë reale që njerëzit të bëjnë maskat, të bëjnë testimet gratis, të marrin mjekimet gratis në shtëpi, të shkojë mjeku i familjes në shtëpi, të gjejnë një spital adekuat ku të mjekohen. Kjo është detyrë e shtetit. Shteti nuk është punuar qytetarët dhe për t'i kërkuar qytetarët. Nuk mundet qytetarët t'i kërkosh, por nuk i krijove kushtet dhe por nuk i krijove mundësitë. Kjo është një spekulim i madh. Zoti Sheu, nga ana tjetër, ju keni patur disa funksionarë në fakt të prekur me COVID-19 tek Partia Demokratike. Ju tjerët i keni bërë në mas tampone duke marrë parasysh se edhe zoti Kolliçi apo persona të tjerë që fatmirësisht e kanë mposhtur COVID-19 kanë patur kontakte të përditshme tek Selia Blu? Edhe aktivistët e Partisë Demokratike dhe njerëzit e Partisë Demokratike dhe ne të gjithë jemi të prekshëm nga ky virus, ajse janë gjithë qytetarët. Pikërisht sepse shteti nuk po merr masat. Shteti nuk po organizon asgjë. Sepse shteti shashloje. Ju keni bërë tampon për të siguruar që s'ka të tjerë të prekur tek Selia Blu, zoti Sheu, ju lutem se jemi shumë në fund me kohë. Ato pyetjen e mjekut që do shkojë po nuk kjo nosion, një sekondë tash. Tash po bëjmë lojë fjalësh. Do të flasim për gjëra serioze, flasim. Jo, gjë serioze është se është një forcë politike. Ju thonin që të bëhet tampon tek çdo njeri dhe prandaj po them nga vetja juaj çfarë keni bërë. Unë nuk flas për shaka racio, unë flas për këtë gjë që shteti të sigurojë që jo, nuk është fare shaka, zoti Sheu, ju lutem. Është shumë shaka bile. Jo, nuk është shaka fare. Ju tha që duhet të testohen të gjithë popullata. Tek Partia Demokratike çfarë ka ndodhur? Është shumë e thjeshtë. Ku është shakaja këtu? Partia Demokratike nuk është institucion shkencor, po po shpjegoj të gjë që shteti duhet të sigurojë që ai aktivisti i Partisë Demokratike, i Partisë Socialiste, i Lëvizjes Socialiste për Integrim, kujt të duash ti, të ndalojnë rrugë e të bëjë testimin gratis. Të ndalojnë me makinë duke ecur e të bëjë testimin gratis. Të duhet të sigurojë shteti. Të nuk ka punë partish, as demokratike as socialiste. Tu ka punë detyra është shtetit ndaj qytetarëve, se qytetarët janë të gjithë një lloj, si aktivistë PD, si aktivistë PS, si aktivistë kujt duash ti. Si ata pa parti fare. Pra shteti detyruar të sigurojë gratis testimin të gjithëve, unë ku do në botë i lusin njerëzit të bëjnë testimin. Dini ju, kam vënë tabela të mëdha. Këtu është pikë testimi, ju lutem hajdeni. Dhe i bëjnë një herë tamponin. Gratis fare. Edhe për 2-3 orë i marrin telefon dhe i thonë rezultatin. Në këtu të neve, edhe mas 3 ditësh nuk arrin rezultati. Shkuptim ka kështu. Pra, prandaj ishte shaka ishte ti. Edhe e vërtetë shkoj këta shumë. Ju falenderoj zoti Sheu për këtë ndërhyrje të drejtë për drejtë dhe ju uroj punë të mbar. Faleminderit zoti Sheu. Mirupafshim.